Hajde, gzua! Mislim, ali, e, ne špituaj! Zodi, gdje se to? Me cilë muzik Balkanit, a thonë muzika juaj? Nuk mund të them në gjithësak, zoti Michele. Aha, që nga mi njësoj të dy. Na kanë mbyrë punët. Unë me Kuçovën, kurse ju me pushtetin. Kuçova është vendi pasur, zoti Michele. Kuçova është lotari, zonjë. Diçka që nuk shihet me sy. Mbase dhe juve është diçka e tillë, zoti Alberto? Është më tepër një pasion. Punë gramofonësh dhe disi. Mm-hmm. Trashgojnore. Do t'i vari. Nuk e t'i gjoni daullën e të lallin. O, bilet. Lidhni të ura në sheshit të varurve. Qeveria ka dënuar sigurin me se fedinin. O, bilet. Lidhni të ura në sheshit. O, popull, sa shumë gjëra bëhen në emrin tënd. Vile dhe në altmadhnia flet në emrin tënd. Një njeri mund të mashtroj një tjetër për një kohë. Mund të mashtroj edhe një popull për një farë kohë. Por nuk mund të mashtroj kurrë një popull të tërë për gjithë jetën. Thank you.
them të drejtën nuk arrij dot t'ju kuptoj, Alberto. Nëse kam dëshirë të bisedoj për gjëra të thella, tani jam pikërisht në atë gjendje. Sot ju erdhi në dorë një rast i mrekullueshëm. Po. Disjet filluan të flasin. Përse nuk i latë në dorë në komandantin gjandarmërisë atë? Kështjellat tuaj. Komandantin do t'i lanë të mirë atë. Është tepër e thjesht të varësh njerëz në përtrekëmshëm, Mikele. Ne jemi komi qytetëruar. Kush do të shpëtoj këtë popull nga zgjedha e mbretit u rryer? Ushtarët tanë kur të vinë këtu duhet i presin me lule, si shpëtimtar. Mhm. Ju kam zili, Alberto. Bravissimo. Hajde, Sabriu, ndroj Aliti. Aliti, nisu për zyra IPA. Kërkon padrone. Hajde, puna, puna! Shtë më doj mua, ja? Kam filluar të tharasim për punën në këtyre ankesave. Edhe nasi, atje është. Mos e ndaj vetën nga shok. Të gjithë kemi ankesa pra IPA. Pse? Që pande Alitin? Jemi shok, more bim, ndaj klasin kështë. Ma thejrët, zotëri? A, po. Urdhërone. Një limonat, garson. Pronto, signore. Ju thjera për një punë më rëndësi. Ju jeni një artist i vërtet. Ju duheni peshuar me flori, si që thot populli shqiptar, e jo të stërmundoheni në një punë si kjo. Ja, gishtë atua jo premjeshtër të madhë, të nëzije, të vrarë. Kam një punë me Leverdi për ju. Fama do tjetë 100 herë më e madhe. Dhe parat që do fitoni 100 herë më shumë. Është fjala për të bërë 50.000 diskje. Këndon Halit Berati. Kabanga Halit Berati. Ha, si thonë. Qenë këni një artisti ma. A, po gabimi u bama. Alitit si a merë njëri gërnetën nga dora. Si a merë, jo. Pardon, ishte një budallëk nga netinit. Gëzuar usta berat. Shkini. Pin. Gëzuar usta liti. Gëzuar, gëzuar dhe ju. Po, që ke mërë të pëftëmetje? U mërësite për gërnetën tjo. Kurën e kurës nuk ka njëri në ajtësazet nga dorane. Kur vemi ne në përdasma, banë vesh 1.000 lite, apo jo mëre ustalar. Onxo, bonxo, si ky, ka sa duash, po alit e metin, numron me kokra. Na, merë gërnetin, hiqe mërzin, merë. Një rahat mërë me këtë. Muzikë
Amore zakone, oče čisto puli ofertone. Ja italianët, ditën e flamurit e kanë shpallur këtë punë. Punëtorët janë hedhur në grep. Për kurmazi kotoshit. Për kurmazi. Punëtor shqiptar. Ka ndodhur një keq kuptim që ne do ta zgjidhim fare pa zhurmë. Ishte urdhri një njeriu të paautorizuar që shpalli ditën e festës suaj, ditë pune. Ne do të ndërshkojmë atë njëri. Nuk ngopemi me fjalë boshën. Unë ja di ndershmërinë zotit Berati, dhe ai mund t'ju flasë shumë për këtë. Nuk jam zotëri. Por pashini, paltoja juaj e bukur fletë më shumë për ato që mund të thonit. 50.000 disje, me një famë të tillë kushdo do të mburri. Flisni, zoti Berati. Stërja. Shporu me gjithë palto dhe me ato pakat e tua. Përndajni,